Dear friends, Ambasadori e shteteve të bashkuarat e Amerikës në prak të ndërimit të viteve ka bërë një përmledhje të 2021, duke e konsideruar këtë si një vit sfidash. Në përmjet një video mesajë të shpëndar në rjetet sociale, diplomatia vuri theksin të efestimi 30 vjetorit të mardhënive me zdy vëndeve, fakt kuj cili si pasaj kanë dikuar në forcimin e mëtejshëm të demokracisë në Shqipëri. Ajo e vuri theksin edhe të kreforma në drejtsi. Me krenari u mbështetëm të eksajetës për para në zbatimin e reformës në drejtsi, Gjukata kushtetue se pas 3 vitesh për gjumjeje të funksionoj në filim të këti viti, duke ju bashkuar elementëve të tjerë të drejtsis shqiptare, përfshirë spakun dhe bëgëhën. Falë për kushtimit të tyre kemi filluar të shojmë rezultate reale dhe pozitive në luftën kundër korupcionit, krimit të organizuar dhe pandushku e shmëris. Reforma në drejtsi nuk a që e shpeta apo e përsosur, por ajo e cëmë përpara duke ju silë më afer vendit që ju takon pra në bashkimit e Europian dhe shbëhas. Në mesajin e saj, kim është ndalur edhe të këzgjedit e përgjithshme parlamentare, për të cilat do të ofrojit mbështetja në shteteve të bashkuara për zbatimin e rekomandimeve të odirit. Qytetarët gjatë këti viti ushtruan të drejton demokratike për të votuar, pas gjedjeve ose bëjë odir hartoj një raport ku vuri në duke mangësi dhe parëgullësi, dhe ne mirë presim që të mbështesim në përpjekjet për të përgjigju rekomandimeve të odirit. Ambasadori e mbyllë e saj me një urim për të gjithë shqiptarët për vitin e rritë. Gazuar vitën e ri